Ma ka kap këmbën në mëngjes, ma futi mes këmbëve të veta. Dhe ça të bëjmë tani? Jo, unë s'bëra gjë. S'kisha ça të bëja, se unë s'ta kapsha këtë me grusht. Unë ngrita pa u hap drita, ta thash ty më duket. Ja thash Danës. Ngrita pak, ajo më tha mua, tha kisha kap Bonën, Bona po rrinte. Në darkë, kur thash u thy nga krevati, po. Bona po rrinte. Po. I thash unë si po rrinte. Si më kishte kap? Kjo më ty të kishte vënë këmbën sipër. Po jo, mi, mua një moment bëri kështu po ç'është. Një moment, po ai një moment shket thoma. Një moment po. Larg, larg. Po ai ishte mbi ty. Ik, ik, s'merrem me ju, nuk merrem me ju. Mirë që ta, mirë që ta. Jo, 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 jo. Ik, ik, po, Bona. Ik, ik, ik. Aty aty do rrije. Për atë zot nuk tre, kujton se po tre për po punë e këmbës time. Po shpikje më qafsh parë zotin. Për kokë ta demës ma ka kap këmbën ma futi në mes. Ta ka kap mo nga i ve, po ça të bëjmë tani? Ça është kjo? Ça do thuash me këtë? Po merre krevat atë se unë... O shpirti, fle. Kjo do iki sot nga Bona. Për zotin që tha. Jo, jo, me mua nuk fle. A me këtë tallesh ti? Bona. Me mua nuk fle. S'ka pa la ëndërr. Po, të thash edhe mbrëmë, O, të debile. bashkë të shikoj ëndërr. O, budallaqe. Se me Rozin, unë fjeta që pash ëndërr. O budallaqe. O budallaqe. O idiote, pra na ju fut vas sot ti me... Zë be babi. Për të shënë fe.